Ditë më parë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti njoftoi se Serbia ka provokuar sërish duke lëvizur trupat e saj rreth 50 metra afër vijës kufitare me Kosovën, më saktësisht afër komunës së Kamenicës. Duke shpërndarë disa fotografi në Facebook, Kurti ka thënë se trupat ushtarake serbe janë larguar pasi kanë vërejtur se autoritetet e Kosovës i kanë incizuar veprimet e tyre. Qeveria e Republikës së Kosovës u ka bërë investime të paprecedenta në ngritjen e përmirësimin e kapaciteteve dhe strukturave të inteligjencës, sigurisë dhe mbrojtjes, së cilat janë të gatshme për të parandaluar çdo kërcënim ndaj integritetit territorial dhe suverenitetit të shtetit tonë. E për këtë ngjarje dhe provokim të palës serbe në një prononcim foli dhe eksperti i sigurisë Bedri Elezi. Si fillim ai tha se informacioni i Kurtit për lëvizjen e ushtrisë serbe afër kufirit me Kosovën është shqetësuese. Elezi kërkoi nga kryeministri që në rast se ka informacione të sakta ta mbledhë urgjent Këshillin e Sigurisë dhe të koordinohet me NATO-n. Deklarata e kryeministrit të Republikës së Kosovës dhe publikimi fotografive ku shihen pjesëtarët e ushtrisë serbisë afër kufirit me Republikën e Kosovës është vërtet informacion shqetësues, por ne nuk jemi të kënaqur vetëm me këtë mënyrë të trajtimit të çështjes, vetëm me komunikim të publikut.